Në sesionin shkencor, shqiptarët në Maltëzis gjatë 3 dekadeve të fundit u shpalosen analiza shumë dimensionale mbi proceset e dukurit që kanë ndodhur gjatë pluralizmit në këtë vend. Studius të ndryshme shfaqen pikpamje dhe analiza mbi pozitën e shqiptarëve dhe për nivelin e integrimit të tyre në Maltëzi. Studiusja Sabin Osmanovici, një vend të veçantë, ja kushtoi diasporës shqiptare nga Malezi dhe çështje së regjistrimit të tyre në këtë shtet. Diaspora jon përbën një forcë ekonomike edhe politike. Mirë po që ne akoma nuk e kemi shfrytzuar se si duhet. Për shembull, ne nuk kemi asnjë numër të saktë të shpërngulurve tanë në shtetet e jashtme. E dim që numri më i madh është i koncentruar në Amerikë, mirë po për pjesën tjetër ne nuk kemi asnjë shifër zyrtare, vetëm flasim gjithmonë me hamendësime. Pastaj problemi tjetër, domethënë është ky është problemi i parë, regjistrimi. Mali i Zi ka në vitin 2018, nëse nuk gabohem, ka miratuar një ligj për bashkëpunimin me diasporën ku parashihet edhe regjistrimi i kësaj pjese të popullate. Në këtë kuadër, studiuesja nga Tirana, Loreta Loli, vlerësoi si të jetë rëndësishme dhe të domosdoshme praninë e autorëve shqiptarë nga Malezi në fondet e Bibliotekës Kombëtare të Shqipërisë. Letërsia e autorëve shqiptarë nga Malezi është e pranishme në Bibliotekën Kombëtare, por jo e plot. Kam përshtypjen që sidomos çfarë bëhet tani letërsi bashkëkohore, do të thotë më tepër botimet që bëhen në Ulqin, në Podgoricë ose në vende të tjera brenda territorit të Malit të Zi, e kanë si të thuash fakultative prezencën e tyre, pra e kanë në dëshirën e autorit ose të botusit këtu për të bërë pjesë e fundit bibliotekës kombëtare. Organizatorit e kryetari shoqatës së artistëve dhe intelektualëve Ismet Kallaba vurin duke rëndësinë e këtij sesioni shkencor për të evidentuar dhe analizuar ngjarje të rëndësishme të komunitetit shqiptar në Maltëzi. Është shumë e rëndësishme që ne të shikojmë, të bëjmë një analizë edhe të përpiqemi të studiojmë disa prej fenomeneve dhe proceseve të cilat kanë ndodhur gjatë këtyre 30 viteve, pra që nga fillimi i pluralizmit në Malin e Zi e deri në ditët e sotme. Ne kemi shumë ngjarje të rëndësishme të cilat kanë ndodhur gjatë kësaj periudhe dhe unë mendoj që është mirë të përpiqemi pra që këto ngjarje të analizojmë në mënyrë shkencore. Sesioni shkencor shpalosi pikpamje të ndryshme për një periudhë kohore cila ishte rëndësishme për pozitën dhe statusin e shqiptarëve në Maltëzi në periudhën e pluralizmit. Për Zërin e Amerikës nga Ulqini, Alisalej.